Me konsideru, do me thonë, gjendja është alarmante. Do me thonë, prej orës 22:40, numri ka arrit nga lëndimet me mjete piroteknike 35. Një pjesë e konsiderueshme e tyne janë me lëndime serioze. Janë me lëndime të shuplakave të turve, lëndime të cilat mujnë me lanë edhe invaliditet të përjetshëm. Po ashtu kemi edhe disa me lëndime të syve, lëndime serioze të syrit, është një i cili është transferu në repartin e oftalmologjisë edhe atje është nënshtru operacionet. Kjo është një gjendje e cila me të vërtet është shumë e rëndë. Mosha e të lënduarve është e ndryshme. Kryesisht dominojnë mosha fëminore, mirë po ka edhe mosha më të vjetra. Po kryesisht janë mosha të reja dhe mosha më të vegjël, do të thonë mosha fëminore, atje ka 10 vjet, 12, 15, 17, do të thonë, po edhe mosha më të vjetra. Lëndimet me mjete piroteknike nuk japin rrezik për jetë, mirë po lëndime serioze që lanë invaliditet të përhershëm. Do me thonë mund të ketë amputime të gishtave, do me thonë për shkak lëndime serioze, mirë po edhe këta që janë me lëndime të syve, ekziston mundësia që do të mbesin, do me thonë me njënin në sys, një lëndim serioz që nuk do të funksionoj të familë.